Në profilin zyrtar në Twitter, presidenti i Shtetit të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka rishpërndar një video ku shihen mbështetësit e tij dhe kundërshtarët në Village në Florida, që kundërshtojnë njëri tjetrin me thirrje dhe mbështetësit e presidentit kanë bërë thirrje raciste. Fuqia e të bardhëve që në fakt njihet gjithsesi si një shprehje raciste, ai e ka shpërndar këtë video duke thënë faleminderit njerëzve të mrekullueshëm të The Villages dhe në fakt kritikat kanë qenë të shumta. Lidhja anti-shpifi në Shtetet Bashkuarat Amerikës shpjegon se fuqia e bardhë është një parullë politike të bardhë e krijuar për të imituar parullën fuqia e zezë e cila u bë e popularizuar gjatë lëvizjes për të drejtat civile. Është një brohoritje e zakonshme si një klitmë raciste. Nga ana tjetër ka pasur shumë kritika edhe nga vetë republikanët. Senatori republikan Tim Scott ka thënë që nuk ka asnjë dyshim, ai nuk duhet ta kishte rishpërndarë këtë video dhe duhet ta fshijë menjëherë. Dhe në fakt kjo video, ky postim i presidentit është fshirë 3 orë pas shpërndarjes, pas kritikave të shumta që janë bërë. Zëvend sekretari i shtypit të shtëpisë së bardhë Xhadir është shprehur që presidenti është një tifoz i madh i The Village, por nuk e dëgjoj thirrjen raciste në video duke justifikuar në një farë mënyre kështu edhe veprimin e presidentit Donald Trump.